Do flasim në vim për një histori të veçantë. Ajo është një histori dashurie kosovare, filluar në bankat e shkollës në moshën 13 vjeçare me një tuflulesh, të cilat ruhen që prej 23 vjetësh në një kasafort kujtimesh. E tillë është ajo mes Shukrije dhe Agim Ramadanit, të cilët duket se as vdekja e këtij të fundit në prag të çlirimit të Kosovës nuk i ka ndarë. Bashkëshortja Shukrija rikthehet kujtimeve të shoqit, pikërisht aty ku dhe historia ka filluar. Ishin vetëm 13 vjeç kur i dhuruan njëri tjetrit tufën e parë të luleve të veshur me ndjenjën e bukur të dashurisë. Shukrije dhe Agim Ramadani, nxënës të fshatit Xhegër në Gjilan, do të lidheshin që për atë moment i bashk dhe vetëm vdekja do t'i ndante. U martuan, bënë tre fëmijë, ku më i madhi sot është 24 vjeç. E ndërsa ajo tuflulesh vazhdon të qëndrojë mbyllur në një kasafort në Zvicër, vend ku edhe jetuan për disa vjet si emigrant politik. Shukrija i rikthehet kujtimeve nga të cilat ajo vazhdon të ushqehet. Këtu e kena pas klasën, këtu ka qenë sala e mësimdhënësve, këtu e kemi kalu momentet më të bukura. Te Blini poshtë mi ka dhanë lulet e para, ende i ruaj, lule vjollca kanë qenë, në 78-ën. Një vendim i marrë pas një mëdyshje, riktheu Agimin në Kosovë për t'ju përgjigjur thirrjes së UÇK-s për t'i shërbyer Adeut, por vetëm 3 ditë përpara se lufta të mbaronte afër Tropojës, Agimi me ëndrrën për të hequr piramidat që ndanin kufit shqiptar qëllohet nga forcat serbe. Ai thonte jeta është mbi diçka. Ai ku nuk donte të vdreste. Ishte njeri ambel, ishte njeri i dashur. Dhe ma frigacakun e këthën të një jetën e përditshme. Gjurma heroike e këti gjesti patriotik të komandant Katanës, sot është vendosur në qëndër të Gjilanit, së bashku me piramiden. Në prag të Shën Valentinit, bashkëshortja Shukrija i rikthehet kujtimeve të së shoqit, aty ku e filluan historinë e tyre të dashuris, me një tuflulesh të freskta, të ruajtura më gjatë se asnjëherë më parë në histori, e për të zëvendësuar në çdo përvjetor nga të tjera tufa mbi bustin e tij.